Përshëndetje miqtë e kanalit tim. Sot do bëj një gjellë vegetariane me pak përberës dhe shumë të shpejtë. Speca me domate dhe hudhra. Speca dhe domate merrni sipas dëshirës, varet sa veta jeni në familje. Unë kam marrë gati 700 gram speca dhe rreth 600 gram domate dhe një kokër hudhër. Domatet i kam ngrirë dhe specat i kam larë, i kam pastruar dhe tani ju bëjmë një qarje specave kështu në mes edhe ju hedhim pak kripë, se bëhen më të mira se i zë kripa kur ja u hedh kështu brenda. Kam hedhur vaj në tigan dhe tash do t'i vendos specat me radhë për të skuqur. Kemi skuqur specat nga një anë, i kthejmë dhe në anën tjetër, edhe i lejmë dhe në krahun tjetër dhe pastaj do t'i heqim. Na janë bërë specat tash, nga të dyja anët i heqim. Dhe shtojmë specat e tjera nga një duke hequr, derisa t'i mbarojmë të skuqurit të gjitha. I kemi skuqur të gjitha specat, tani shtojmë pecën e domates. Do shtojmë edhe hudhrat, i kam prerë të vogla hudhrat. Tani e lejmë derisa të zjejë sa të mbetet në salcën e saj të lidhet. Kjo domatja me specin dhe me ndyrën. I shtojmë dhe këto specat e tjera këtu, që kemi skuqur më përpara. Do t'a lejmë gati dhe 10 minuta dhe kemi gati. I shtojmë dhe pak kripë. Kripën sipas dëshirës. Dhe i lejmë tani të vjen. Gjella ka përfunduar. Ja shikojni, ka mbetur në atë yndyrën e saj. Na bëf të mirë.